vendi s'o sprua një që kalon. Ato mund të ndihë gjurë, mundohu dhe kujdesu që sprua që të vjenë. Me emin me... Bismillahirrahmanirrahim. Dhe gjallë e ka emë një kryes e Zotit. Zotit Gjellewale ka kryuar dhe ka marrë emin dhe gjallë në basë të funksionimit dhe punëve që i bënë. E Dejjal në gjuhën arabe, që prej kësaj fjale vjen edhe emri i tij Dejjal, Dejjal është gënjeshtër, është mashtrim, manipulim, mjegulli, shtjellim. Gjitha këto kuptime i ka fjala Dejjal. Do bëhet fjalë për një krijesë e cila roli i saj është njerëzve t'u apshtjell punët e fesë, t'i gënjen, t'i mashtron dhe manipulon me mjetët që a i ka në dorën e vetë. Dhe gjalli, si kur që përmend, është krijes e Zotit. Allahu Gjallala ka krijuar. Dhe është nga bitë e Ademit. Nuk është jo njerëzor, është njerëzor. Por është njeri, mirë po me tiparet veçanta dhe me aftësi të jashtë zakonëshme. Zotit Gjallala ja mundësën që me disa aftësi të jashtë zakonëshme të bënë disa veprime të caktuara që ato janë sprovë për njerëzit. Dhe gjalli, është përmendur në shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është përmend edhe në Kur'an, mirë po nuk është përmend në Kur'an me emën. Mirë po është përmendur në Kur'an, do thotë si pjesë e disa shenjave që do të vinë para ditës së gjykimit. Au ya'ti ba'du ayati rabbik. Apo kur të vinë disa prej shenjave të Zotit tënd. E këto shenja të cilat janë i ka përmendur pejgamberi në hadith. Andaj, Kur'ani komentohet me sunet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e komenton se çfarë kuptimi ka ajo fjalë Allahu që është e përgjithshme dhe si janë pastaj detajet e këtij kuptimi. Emri i tij është Mesihu Dajjal. Mesih në gjuhën arabe Masaha, do të thonë e ka emrin Memsuh, por ai që e ka syrin e shtypur. E ka marrë emrin e bashkë, po Mesiti e ka syrin e djathtë të shtypur dhe ka të jashtë funksionit. Po edhe të majtin e ka gjithashtu të dobët, si kurse ka në ditët pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Dalja ti është nga shenet e mëdha të kiametit. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kur ka folë për Dejjalin, e ka përmendur se është sprova më e madhe që ballafaqohet me të njerëzimi që nga krimi i Ademit aleyhis salam deri në ditën e gjykimit. Si kurse ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, që nga krimi i Ademit e deri në ditën e gjykimit nuk ka çështje më madhore se Dejjalli. Diçka më e keqe, më e rrezikshme se Dejjalli nuk ka ndodhur dhe nuk ka menduar. Ma min nabiyin illa wa hadhara minhu. Nuk ka pejgamber që ka ardhur tokë e që nuk u ka tërhequr vërejtë njerëzve nga shirri i Dejjallit. Këto pejgamber, nga Nuhi alayhi salam e deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë popujt e tyre kanë folur për Dejjallin. E pastaj vazhdoi pejgamberi më të tha, e unë do t'ju tregoj diçka që pejgambert e mëhershëm nuk ua kanë treguar popujt e tyre. Wa innahu la'awar wa inna rabbakum laysa bi'awar. Ai është, do të thotë me një sy të shtypur. Tregon përshkrimin fizionomik të tij çfarë ka. E Zoti juaj nuk është kështu. Ashhadu gjithashtu, aja që është përmend për Dejjalin të ndërlozër është se aji nuk ka pasardhës, nuk lënë pasardhës më dhejti, nuk linë për ti askush. Nën është krijesë e veçantë specifike që dëmonë nuk linë për ti askush, nuk është si njerës e zakonëshmë në këtë aspekt. Në pjesën ku janë dy sytë, pjesën e sipër me tek balli i ti, dëmonë është e shkruar, është një mbishkrim që të regon realitetin e ti. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mbi këtë pjesë janë tri shkronja K, F, R, që tregon se ky është mohues, kafir, mohues dhe është pabesimtar. Këtë mbishkrim në ballin e tij e lexon çdo besimtar, analfabet qoftë apo i dishëm. Nuk është kush leximi, imani mund të son leximin.
Ndërsa thot pejgamberi sallallam, të tjerët nuk kanë mundësi me lezu, për shkak se mohimi apo mëkat të tjera pa mundësojnë lezimin. Do të del në një pjesë saktuar të botës, në lindjen e mesme që një cët, atje kom e dal, dhe kryesisht hadithet të lasës do të del në një vend mes Shamit dhe Irakut. Onë tash në shtetë që falem tash sot, nuk kanë qenë në atë kohë, dhe nuk du me specifiku vendin e caktuar ku del, mirë po në këtë pjesë dikun ka thënë pejgamberi sallallasem del. Dalje e ti do të shëmën një epokë të rej për njerëzit, ku aj do të leviz me shpeci marramense. Nuk ka me pas vend ku ka njerëz, vend banim, qytet apo fshat, e që aj nuk ka me kalu ka këta. Qëndrimi ti nuk është i gjatë, si kurse ka atë ditë pejgamberi sallallasem, dhe qëndran 40 ditë. Dita e parë sa një vjet, dita e dytë sa një muaj, dita e tretë sa një javë, dhe pastaj ditët e tjera sikurse ditët e juaja të rëndomta. Mirë, por për gjithë këtë periudhë do ta shëtit këtë botën dhe nuk do të lënë vend, domthon ku ka njerëz, ku ka vendbanim, e që nuk do të shkel këmbë atij dhe nuk do të departon sprova dhe fitna e tij. Ka përjashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga kjo dy qytete të mëdha, Mekën dhe Medinën. Në këto dy vend nuk hyn, e ka të ndaluar dhe nuk ka mundësi me hi. Aj në këtë depërtim dhe në këtë shëtitje dhe në këtë shtirje, do të ketë një kauz, një pretendim të saktuar. Cilë është pretendimi ti? Cilë është kauza ati dhe kërkesa ati dhe thirje ati? Aj njerët kam iftu që ti besun ati. Se aj është Zoti. Dhe për ti bidu njerë se aj është Zoti, aj dhe cilë disa argumente simpas ti, normal, ti është zakonshme, që i mashtrojnë njerëz me këto, mirë po, për njerëz që në sprovë. Andaj nga ato që është përmend të ndërruzër është se aj shkon tek një vendbanim i caktuar dhe kërkon nga ata me i besu ata. E ata nuk i përgjigjen. E pastaj aj ju shkakton thatësi, sa që ju ngurdhin bangtia dhe ju thahat bujqësia. E pastaj kur e shohin ata këtë situatë dhe kapluen nga varfëria, i besojnë, e pas sa i besojnë, ai pastaj e sill shiun dhe i ngjall baktin, dhe ata i besojnë se ky është Zoti apo. Shikoj çfarë sprovë madhe ndodh apo. Pastaj vjen tek njëri dhe i thot, "A beson se jam Zoti yt?" Do të thotë, "Jo, nuk besoj." Do të thotë, "Nëse ti ngjalli prindët tu, e ata të thonë në besu mu, a beson?" E ata shkon tek varri i prindëve të njëri të caktuar, edhe i ngrit nga varri, po jo ata. Pejgamberi ka përmendur se kjo është, domethënë, manipulim i shejtanëve me gjendrin e njerëzve. Dhe ata kënë se i thujnë, ndjekje birim këtë se kjo është Zotë, apo. Dinin këtë masë shkonë sprovë Allah në rrujtë, apo. Pas të i të mëhon e ka ndorë në ti gjennetin dhe gjehnimin. Një atë realë, mirë po një gjennet të ti dhe një gjehnem të ti, edhe aj që i beson e ti, i futi një gjennet të ti, e ata që nuk i beson i futi në gjehnimin e ti, por pejgamberi sallallahu më thatë, nëse ju ofrohet, atëre zgjidhni zjarin e ju, shpëtimin e ti, nga se pas këti zjarë, këtë zjarë është si përfacor, po sa të hudrin i te, kalen i në gjenetin e Allah të bare këvët ala. Me gjitha këto mundësi që i ka, me gjitha këto afsi që i ka, me gjitha këtë shërë që të ta bënë, prapë se prapë nuk është i pamposhtur. Udhëzimet për mbrojtje nga dëgjalli është të fondrit për te, dituria, me informu njërët, me vidisu njërët për këtë. Do të delë dëgjalli, atërë kur njërët e harrojnë dëgjallin. Do nuk flitit për te fare, dhe ajtë pasaj delë në këtë kote, kësa ignorance dhe mëhon, këti mos informimit të njërët për dëgjallin. Ane dituria është dritë dhe dituria në bronë, nësa ignorance është ersirë dhe shërë. Dhe është prej udhëzimeve që është përmenë është lezimi i surës Kef, në veçan ti, 10 ajeteve të para, ka thënë pejgamberi sallallahu sallam, nëse dikush prej uve e takan, dhe t'ja lezën 10 ajete e para të surës Kef, Allah ja bën mbrojtje për tijëve. Në lidhe me dëgjallin si më mbroj për ti, dhe si me shpëtu nga shirë ti, është edhe adurimi Allah Gjallahu Ala dhe përmendi Allah të barë këtala. Nga se aje që lidhet me Allah Gjallahu Ala, Allah e mbron dhe Allah e strahan. Dhe nuk ka fitnë në këtë botë që e dëmton me lenë Allah Gjallahu Ala. Aje që me Allah në lidhet, aje që ati drejtojt, aje që në Allah në bështetet, nuk ka sprovë në dunja që e mposht ose e rizikon ose e dëmton apo e lajthit dhe devjen. Allah dhe të kur në nefsin dhe i katul maut, thumë me ilena të rgjaun. Gjdo shpirt ka me eshtu vdekin e pasaj të kënekin e mori këthy. E dhe gjalli ka me vdek. Mi po vdekja ti është vdekje pështruse, nënqmuse. Ka me apru Allah gjallera punën që me vdek në mënyrë të jetë nënqmuse, shgënyuse për pasuës e ti. A jo me vdek, vdekje të zakonshme normale, mirë për të vdes duke ikë. Edhe ajë që
do ta vret dëgjallin është Isau alayhi salam, i cili ka me zvrit në këtë ko edhe ardhe Isau alayhi salam është nga shenet e mëdha të ditës së gjykimit dhe Isa alayhi salam, sikur se ka thonë pejgamberi sa, do ta vret te një vend i quhet Babu Lud. Do është një vend vendbanim, disa thonë është Damaskun e sotshëm, e disa thonë është afër Palestinës, por më rëndësi është se në atë pjesë diku atje do të ndodh goditja e Isau alayhi salam ndaj dëgjallit dhe ai do të vritet. Njëri në disë osprojnë një që kalon, ato mund të lënë gjurëm në pjesë të ndryshme të njëre të mund të lënë gjurëm. Mundohu dhe kujdesu që sproja që të vjenë me e minimizu ndikimin e saj, ke para, dhe me e pa mundesu ndikimin e saj në fejtë. Gjithna imi të shmitarë se sa filma me zombi jam prodhu kohën e fundit. Çka do të më thon zombi? Kultura, mentaliteti është mentaliteti zombit. Domthonë jep pashyrën njeriu gjallave që është i vdekur shpirtërisht. Edhe kur ta shohësh të njërin çfarë shashtris më bën për një pal rroba që i vlen ose për një qef që e bën, çfarë komente, çfarë wow, çfarë zemra, çfarë trandafila, çfarë lulesh, hudhen komente aty. E thuti që i bota këtë që aty pas ka metë.